Sot kisha kremton festen e trini shajte. Ati, biri e shpirti shajt. Tre persona hynorë të ndryshëm, por që i bashkon një gjua vetme, që është dashnia. Qëdhimi ty në është dashnia. Dashnia i njëson, i ban një, i ban unik, i ban kaq të bashkum, kaq të njësum, sa që forcën e gjithë kësaj dashnie e transmetojnë në krejt dhurimin reciprok. Prandaj edhe ty, qa të ban një, qa ban një familje një, unike, njëtun, të bashkume, dashnia, dashnia për njëri tjetrin. Prandaj mund ta më thonë që gjurmët e një shajit e mundet mu pa gjithkun, është po në nën Terezën, të dashnia që ka dhuru. Shihet në ty që lutesh, në ty që përlutesh, në ty që mendon për tjerët, në ty që dhurohesh për tjerët. Prandaj gjitha gjestet, të cilat përmojnë dashninë për mbrana, që bashkojnë, sepse dashnia nuk shkatron asnjëherë, tregon që me të vërtet aty është prania e Zotit, ati të birit e shpirtit shajt, që dhurohen, dojnë me të pështu, e dojnë me të përfshi dhe ty mbrana dashnisë.